A nuk don me i kalzu fill? Jo, fill zumi kalzu, se e merë pak kështu tragjike, po tu ja dhon dhe argumente, tu ja dhon dhe argumente dhe pesoj që e kuptan edhe jo. Edhe e merë pak ma ndryshe. A mu i me aboj pytja? Po, sigurisht vazhda. Unë ju rej, thashe themet. Ju rej, thashe themet. Edhe është qashti shumë e jotja personale që mu i nështë adhe me pejk në të pun keq. Ka një është që tojnë që Leo është i martu me ka një partnia dhe ka fmi. E, kam dëgju edhe onë, tashe, po nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet, je sigurt. As jam i martu, as kam fmi. Nuk është këtu problemet familjare që i ki pas që i du të më dalë, më marrë vesh me grunë që se e përbolojnë? Kam dalë për probleme familjare, jo për gru e për thmi se sa kam as njënën. Orë diskë që kam dalë për familje. Më thonë sështë që kjo është ka... Garantoj 100% se nuk është dhe vërdet. Garantoj 100%? 100%. Shka për në ashtin hipotek? Fjala, mi aftan. Fjala. Se vëse që i shkoj logike me pas gru e fmi ashtë e me ardhë këtu për një tjetër femën publikisht. Jo. E tregona qka ka ndiku që ti e ke marrë këtë vendim, Leo? A është dikush tjetër jashtë? Nështë ajo gru, po diçka tjetër jashtë? Unë tash e tham që kur t'jemi mrena këtu, edhe truni funksionën ndryshe. Edhe nuk e kam po vetën, shamullë se në qëfar gjendje më kun. Edhe kur kam dole, kam po se familja më ka bo shumë presion. Edhe më ka thonë që a jenë regullë që a ki bo shamullë. Edhe i kam po se jenë të mërzitun shumë. Edhe kam vendosë mësë mi mërzit mo për më vazhdu vetëm, mi bo krenera ata nëse mujë. Pra familja jote nuk ka qene pajtimi që ti me pas lidhjen vazhdimësi me Marseja? Jo. Okej. Ke më plan me komuniku këtë gjë me Marseljen në fillim, apo qëka do ndodhë, apo gradualisht? Se krejt në hajnohem tipin e Marseljen, se dim sa temperamente është. Tash në atën e parë kësmet... Në ndonë që dojnë ndikoja sajnë loj? Kësmet në atën e parë du mja spjegu disa sene. Okej. Besoj që je kuptan, edhe me kalimin e kohës nuk besoj që kalon java, apo përfundu. Okej, mirë. Përrujmë njerë si sekret për banort, më pas do t'i tregojmë a ka vendos apo nuk ka vendos, Leo, me u këthy. Kështu që ne tash është koha që të lidhemi me shpinë, me një duar trukitje shumë madhe për banorat. Përshëndetje! Përshëndetje! Përshëndetje, banor! Ajde, ullu nera, toni! Po duke një bukur gjithë. A, ti po duke shumë bukur. Faleminderit shumë, si janë, si po kaloni? Mirë, ordisti. Mirë, super. Shumë bukur, po duke shumë. Me juve gjithmonë mirë. Faleminderit shumë, Caki. Tregom një pak, si keni kalu këto ditë. Gjello? Mirë, faleminderit, kena kalu. Ju, si keni kalua? Na, mirë, mirë, gjithmonë me juve mirë. Mirë, mirë. Qka keni pas ma shumë këto ditë? Qka kam bizotru ma shumë në shpi? Qëtësi, ordisa. Me gjellon, me gjellon e kom. Qëtësi ka pas, mirë ka shkue. Qëtësia? Ka pas depatet forta, t'leshta ka pas. T'leshta. Bardhe? Qëtësi, Ardisa, ka pasën tek tuk në i zoj lartë, shtune, po... Në i zoj lartë, prej kuj në i zoj lartë?